LDK, s'ki pikë influence, nuk ki pikë autoriteti, si luftëtar i vërtet, si komandant, si njeri në LDK prej kohe, edhe sot mas luftës 26 vite, nuk po në gjendje me dalë mi thonë kryetarit LDK-s. Na do të bëjmë koalicion se e Albin Kurti, pa më parasysh, do bëjmë për hatër të popullit, sikur ti që i thash. Po, për hatër të popullit. Pe fali gjakun pja fali Kosovës, jo mhm. këtyne tradhtarëve, këtyne pisave. E ti po menon që LDK-ja ka gisht ma shumë se po, këta Po, shumë, bili, ma shumë se këta. Pse? Pse? Ngo, ma shumë të më pengon mu në shpi teme vllavi jem, më pengon, më pengojnë familja jem. Pse? Se ata i kom hisën tokë. Ma shumë të që i ka pengu, LDK-në i ka pengu, mu hek ky, mu hek ky, mu hek njerëz ma të mirë të kombit. Ata janë konë njerëz ma të mirë të kombit. Po, po. A Ibrahim Rugova, shtyllat e vërteta i ka pas që ata që i kanë vra. A pse pas ai merr që nashta s'është Sami Lushtaku, veç që të hinë gjynah. Na, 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 jo, na, prit, prit, na, prit. Unë me di, që je 100% që është Sami Lushtaku. Unë e kom marrë me ty, kena me dënu Sami Lushtakun me vdekje. Prit, mos të him gjynah. Unë si marrë me mbrojt Sami Lushtakun. E, sa sone, po, po, na, prit, prit, si marrë me mbrojt kërkon. E vërtet. Unë e Margjon Smajlin e kom vlla, për vlla ka herë gjuj poshtë. Margjon Smajli ka hangër shuplaka në luftë. Margjon mm. Smajlin e kanë kërcnu edhe kanë fol keq. Margjon po. Smajli nuk është, nuk merr veteran lufte. 17 muaj luftë. Margjoni i ka 5 orë film dokumentar, 38.000 fotografi të luftës. Mm. Ka net, i ka prek me dorë. Po, po. Mm. Edhe është i rrehun e i, i masakrum, si thonë. Po, po. Po, po du me thonë, diçka të deshta me thonë ty. Sikur t'ishte qaj vllau yt gjallë. Besoj se s'kishe folë ti me ta. Sikur t'ishte gjallë se unë jem sot. A besoni çfarë na ka ra morali? Unë shumë e di burrë i madh je ti. Po qysh, sikur t'ishte gjallë s'kishe me folë. Sot e kem dëshmor ato. Domethonë, mos na dhimen neve ma shumë njerëz të vdekun, por mu bo burrë, po duhet me myti e një njeri. Edhe Musa Smajlin, edhe ti. Se s'ma merr menja se më konë ma i mirë se ti në luftë ish. Po jam qaj si ja kum kthy armën armikut. Ky po pastaj merr, po do me thonë Musa që njerëz, me sa po e kuptoj unë, njerëz po i çmojnë veç kur po vdesin. Po. Sa po janë gjallë, s'po ja dim vlerën kur po des, për shembull, po bojnë hero. Bravo, vllaun e tina. Mm. Ky u kon më i zoti se vllai vet. Tash të pse u kon më i zoti. Se vllai tina kur u plagos, vllai ti u dorëzu, ky vetë thot. Po. Më tha lem vllai jam mos rrezikoj jetën. Se s'po dojnë i merr i mirë sa gjallë po po des. Alta se do zën. Këtu është problemi, mos po ngriti zonën. Jo, s'ka problem. Po. Gjithmonë. Ky o ma i madh se vllau. Unë ju thom edhe atyne dëshmorëve në Koshare. Unë me ty jetova, me ty luftova, ti u plagose, ty më nëva me të shpëtu jetën, mm -hmm. ty të bojta, ti edhe e jetën, se pate fat, rave në po. altarin e lirisë, po. vllau yt pat fat, edhe mos keti shumë i fortë, s'ken të ta bë vllanë ty dëshmor, se ta kishin lënë si një përqavër, Qashtu, po. Po falë Zotit e ti koshin falë. Falë po, Zotit. Po, po. Veç ti ma dëshmor je se ai, se ka dhonë jetën për vlla t'vetin, deri sot edhe sot do t'i vujt. Ky des çdo ditë. Se vlla tek e funit, Shumë e vërtetë, ky i thot djemve, tina edhe vet, i përvjel bërrylat, e s'ja lën venin Sami Lushtakut as kërkuj. Më konë që e din 100%. Po, po. po. Vëllai sa kitë ky i bi për Margjon Smajlin njerit. I bi. Për mm. shuplak që e ka dhonë, i bi Sakicë. Jo për vrasje. Mm. Po... E ki edhe rastin tjetër, për shembull ata në Shkup që janë në burg. Unë? E ki edhe rastin ata që janë në Shkup në burg. Jo, ata, tash ti po do me thonë, që sa interesant është. Qysh nuk ju vjen turp, tash ti e uniformën e UÇK-së pe përdorin edhe po shkojnë protesta, a dhe sa bon protestë në Tiranë, s'ke shtu mërzit shumë. Në Tiranë në është. Po shkun në Maqedoni. Në Maqedoni. Edhe morën pjesë komandantat. Po, po. Më e rrezikshme është Maqedonia për neve, Maqedont, Se sa Serbia. Pse? Se unë e kom emnin aty në kufi. Unë e kom emnin. Qysh guxun, që të të kallzon si komandantat që shkun në Maqedoni, kanë lidhje me Serbinë. Ata njerëz që e përdorin uniformën, e kanë blerë një uniformë e përdorin, e kqyrin, se e kanë bo biznes uniformën, po. e kanë bo biznes gjithçka kanë bo. Ama është se ka pos njerëz aty, o konë të Haradinaj. O në Albe, 40 shokë i kam unë dënu me vde, dhe përjetshëm e kam në burg, në Kumanovë. Po qysh se përmenin Ali Ahmeti e këta pja përmeni emnin. Qysh se janë marrë me përmen se ata nuk kanë shku Beg Rizën e kum pa shok, kum bo rrugë me ta prej Prishtinë deri në Deçan. Më ka thonë edhe mu Begi, ko këna konë pak ma i meshëm se ai si këmon si besoj këty në mutau. Mutau si besoj. 40 vetë ju kënë shku në krynë veti. Edhe Begi me si janë të vramë, s'po du me i një tash. Po, s'bo. Ata, qysh u bo Begi hero i kombit e ka përmendorën, gjyksin një metër e gjys, Beg Rizën e kum njohë se konë për hero. Ai është hero këta, nuk përmenet emni i tyne të gjallë, në burg përjetshëm, Nuk e përmeni emnin e tina kërkush po dalin të lifar raspije, të lifar njeri e ka veshur uniformën si flëshan. Edhe thonë UÇK, UÇK. E din si UÇK-ja o duf ta mën me dal, e me thonë me lyp mas pari që ta që i kem zhdukun. Ku këta e në tanë janë, njerëz tanë. Po, vërtet. Ti pi, pi janë investon njerëz, tradhtarë që kanë E lyt shka njerëz. menon mu, se po ta ndërpres muhabetin, shka mendoni për qëto akuza shumë të rona që po bëhen për shembull, i kum pona për komente, një, një, një mesazh me thonë Imeri ose Sadria ose Sadria shpion, Musa shpion, Po. Dy që bon shumë e ronë Ata, Musa, ata janë, janë dalë në skenë, që është shtu për ta marrë është drejt pak, mm -hmm.